Mirëmëngjes, zemër. Si m'u gdhive? Po keq. Nuk e di, kam patur si ftohtë natën. Edhe unë. Kam këmbët akull. Po futem të bëj një dush edhe do dal. Do dalësh? Po. Ku do ikësh? Në punë. Ku tjetër? Punoj. Si një peshqir. Data 14 shkurt, ditë e shtunë, dhe ky do iki në punë. A që të erdhi fundi, more Endri? Zemra, më fole gjë? Jo, jo. Nuk thashë asgjë. Sa të bukura, sa herë të më mbajnë. Po di unë ça zgjedh unë. Po i mbaruar? Po ti paske qenë i fëlliqur, more dashke dhe dashnore zotrote. Edhe të pyeta sot në mëngjes, të pyeta, ku do shkosh? Më the në punë. Në punë? Po ti kujton se unë jam budallaqe dhe s'e di që sot është e shtunë dhe ti je pa punë? Po pse mo me shitësen e Mideas do ta kalosh Shën Valentinin ti? Goca, të lutem. Të lutem. Të lutem. Po jo, mo se nuk jam unë nga ato që zgjedh për një mashkull. Mbaje, ta kam falur. Po si s'the asnjë llaf? Pse nuk u përpoqe ta ndaloje? Ça thua me ti? Ajo është police, lëviz me armën e shërbimit me vete. Je në metrot? Ku të vete? E ka mësuar ta qep. O zot, ç'na futën sikletet kota, zotri. Kujt i thua? Urdhëro, merre këtë kontratën, firmose, pasdite do vinë çunat, t'ju montojnë kondicionerin. E përfitoni dhe me 20% ulje. No, sa mirë. Faleminderit. Të lutem. Mbaj këtë. Në taksi. Ku e njohe? Sa kohë keni bashkë? Jo, nuk e njoh. Vajta të blija kondicioner, a kemi ftohtë natën? Kondicioner? Po. Kujton se i ha unë këto, Endri? Jo. Mos duhet të të kujtoj faktin që jam police? Jo, jo. Hyni, hyni, hyni. Më falni, Midea këtu? Urdhroni. Këtu, këtu, këtu. Urdhroni, urdhroni. Na falni se po bënim ca lojëra Shën Valentini.